Me drejt kandidati ngriti sot shqetësimin për gjendjen e mjerueshme të rrugëve të kryeqytetit. Jemi plotësisht dakord me të. Ashtu si çdo gjë tjetër, Lulzim Basha ka dështuar edhe me rrugët. Madje dështimi ka qenë kaq i madh duke i kthyer rrugët e kryeqytetit në një gjendje që qytetarët nuk e kishin parë qysh prej fundit të viteve 90. Me drejt, kandidati për Tiranën ngriti shqetësimin për mungesën e tregjeve moderne dhe për gjendjen e mjerueshme të tregjeve ekzistuese. Por në vend që të ankohet përpara qytetarëve që e vuajnë këtë situatë përditë, do të bënte mirë t'i adresonte këto shqetësime tek shefi i tij, ai që e kandidoi për Tiranën. Dhe teksa e pyet për tregjet dhe për rrugën, le ta pyes edhe për premtimin e tij apo për gënjeshtrën për uljen e taksave, gjë të cilën e trumbetoi aq shumë, por në fakt nuk mori asnjëherë mundimin për ta bërë realitet. Ka një situatë që është arake sot në PD. Në njërin anë kemi zëdhënset e lulit që flasin për vizionet e kryetarit me tram, me bulevard të ri e me karta studentore, dhe nga ana tjetër kemi kandidatin për Tiranën, i cili po kupton dita ditës se e ka të pamundur të bëj ndonjë premtim, e ka të pamundur të paraqes ndonjë platformë, pa denoncuar më parë dështimet e kryetarit Partisë Demokratike.